Një nga momentet më qesharake të Ferma VIP ka ndodhur sot dhe po bën namin në rrjet. Protagoniste e kësaj situate të pazakontë është Sara Karaj, e cila gjatë një bisede me Ilir Shaqirin ka rrëfyer një incident që askush nuk e priste. Teksa po ushqente një lopë me bar, gjithçka ka marrë një kthesë surprizuese. Në përpjekje për të marrë ushqimin, lopa i ka gëlltitur edhe unazën nga gishti. Nga një moment i zakonshëm në fermë, situata u kthye në një mister të vërtetë rural. Por Sara nuk e humbi sensin e humorit. Me batutën që shkaktoi të qeshura te të gjithë banorët, ajo u shpreh: "Tani s'kemi çfarë bëjmë, do presim të dalë paketa speciale dhe kush e gjen, e mban si shpërblim." Banorët shpërthyen në të qeshura, ndërsa kjo ngjarje pritet të mbetet një nga historitë më epike të këtij edicioni. A do rikthehet unaza në duart e Sarës apo do mbetet një kujtim i tretur në fermë?